Sa i përket 21 një janarit, Lurzim Basha duhet të bëj penditon. Duhet të pendohet, duhet të shkoj atje në spak dhe të tregoj të vërtetën e ti për 21 janarin. Komunikimet e ti me Ndreja Prendin, me shefin e gardës, dhe komunikimet e ti shumë të nësishme me kryministrin Sali Berisha, i cili ishte aty në zyrë mbi poshë këmve të Lurzim basha, sërse basha vetërin të lartë. Kështë që basha ka në dorë që ti bëj shërbimin më të masë shqiptarve, sot që flasim, që t'ju thotë vërtetën e njështë një në raport me urdhret, urdhret e mundshëm të sali berishës për ato që u kryen. Dhe nga anë atjetër, në të njëtën ko, janë është me një gurë vret dy zogjë, ka mundësin që duke u përgjigjur mandej sali berisha për ato që ka bërë njështë një anar, basha të marrëja të që aqë shumë e ndërrojnë që është me partijet demokratike. Nzo...